أشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم من الله تجيث مشير شميت مشروسد فالندريمت تاكوين وتم الله تفوشي بلوت باچه ذا بكيمي الله qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ka qenë i dashmion sallallahu alaihi wasallam që kur kishte ndaj gëzim e ndante atë me shokët e tij. Dhe prej gëzimeve më të mëdha të besimtarit është kur vjen një sezon i pasur me sevape dhe me mirësi të shumta dhe e gjeje profetin sallallahu alaihi wasallam ti përgëzon të sahabe duke u thënë etakum Ramadan shahrun mubarak, ju herdi juve Ramazani një muaj i begat. Nuk e la me kaq i dashmion sallallahu alaihi wasallam për gëzimin për ummetin e tij, porse i shtoj dhe i diçka të madhe. Tuftahu fihi abwabul janna, hapen në të dyrët e xhenetit, mbyllen dyrët e xhehenemit dhe prangosen shejtanët. Pra një mirësi, mirësi mbas mirësie. Mirë po, nuk ka qenë tradita të parve që të rrishin vetëm të filloshin atë sezonin e tyre të adhurimit me ditën e parë të Ramazanit, me taravit e para, porse u përgatitnin qoftë edhe me lutje me dua, duke i lutur Allahut subhanahu wa taala që o Zot na jep neve bereqet e mirësi në Rexhep dhe në Shaaban dhe na e mundëson neve të arrijmë muajin e madhnushëm të Ramazanit. Dhe sikur se thot njëri prej selefeve, prej të parëve të mirë, thonte Ebu Bekr el-Belhi, muaji Rexhep është muaji mbjelljes, muaj Shaban është muaj vaditjes dhe muaj Ramazanit është muaj i korrjes. Pra me vjel sa më shumë se vape në këtë muaj. Po t'i shohim të gjitha adhurimet, do t'i gjejmë që ka një farë para përgatitje pra adhurimin e madh. Gjejmë namazin, para ti kemi abdesin me u pastru, e ke haxhin më e mira. Forma më e mira e haxhit është kur ti shkon, bën një umre, heq rrobat e ihramit dhe pastaj i vesh përsëri ato kur vinë ditët e haxhit. Pra i bën një farë përgatitje adhurimit tat. Gjithashtu me muajin e madhnushëm të Ramazanit e gjejmë të dashmin ton sallallahu alaihi wasallam, i cili në muajin Shaaban më së shumti agjënonte. Sa që thonte nëna e besimtarve, e shikoje profetin sallallahu alaihi wasallam ta bashkonte Shaabanin me Ramazanin, aq shumë agjënonte prej ditëve të muajit Shaaban. Pra i bën është një përgatitje për besimtarin që kur të vi muaj madhnushëm i Ramazanit, atëherë ti jet kariku, ti jet gati. Sa është një muaj, një mik i madh, me shumë mirësi, me shumë begati, me shumë sevape. Pra kjo ka qenë gjendja. Dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam me veprën e tij dhe me thënien e tij që i kanë zitë besimtarët që më së shumti ti vejmë nejnë në muajt Shaban, si kur se thot në një hadith, është një muaj në të cilin njerëzit përgjithësi e lejnë mazdore, muajt Shaban. Ja, më umunu, edhe pak dit nga kanë ngelur nga muajt Shaban me e shfrytzu. Sidomos, kur gjejmë që në këtë muajt më dhnushëm, në muajt Shaban, është një natë
e cila Allahu subhanahu wa ta'ala i këqyr krijesat dhe i falë të gjithë përveç dy kategorive. Ai që nuk është besimtar, që i ka bërë shirk Allahu subhanahu wa ta'ala, adhuron tjetër kënd, ja jep adhurimet, atributet tjetër kujt përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe dy personat të cilët kanë zënk me njëni tjetërin, nuk folin me njëni tjetërin, kanë sharë me njëni tjetërin, nuk u falen. Zotin më madhnit vetë, në rujtë. Mirë po, një falje ka që modhe, para mujtë madhnushëm të Ramazanit, në bën neve që përfitojmë nga agjërimi, se adhurimet vlezën të dashun nuk janë thjesht disa dëtyra, disa levizje që ti i krynë dhe marove punë, jo. Adhurimet duhet kthehen tek jeta jone përdiqme, në mirësjellje. Duhet kthehen në frute, duhet japim neve frutet në jetën tonë përdiqme, se i dëshmion sallallahu alaihi wasallam çfarë thot për namazin? Atë të cilin namazi nuk e kalon, nuk e ndalon nga veset dhe nga punët e këqija, po ai s'ka fal namaz. Në qoftë se ti falesh, edhe del edhe bën punë të këqija, veprat liga, atëherë sikurse nuk e ke fal namazin. Po vjen agjerimi. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, "Rubba sa'imin laysa min siyamihi illa al-ju', wa rubba qa'imin laysa min qiyamihi illa as-sahar." Ndo është një agjënus i cili nuk përfiton prej agjënimi ti vetëm se majtje në barkut bosh. Ndo është një person i cili falet natën, mirë pa nuk merë prej ati në mazi vetëm se lodhjen e pa gjumësin. Pra subhanallah, pra duhet kthehet tek ne me mirësjellje. Pse duhet ne me u përgatit për mujnë e madhnushëm të Ramazanit? O vlezën dashun, një mik i madh e ka cilcu, i dashmion, i begat me mirësi të shumta, me sevape të shumta, të pa logaritme. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, thot Allahu subhanahu wa ta'ala në hadithin kutsi, agjërimi është për mua dhe unë jap shpërblimin për te. Në punë të tjera e gjejmë që i dashmion sallallahu alaihi wasallam çfarë thot? Një vepër e mirë shpërblehet me 10 deri në 700 fish. Mirë, po për Ramazanin nuk është thonë gjë e tillë. Nuk është përmend shpërblimi i agjërusit. E kalon Allahu subhanahu ta'ala të fsheh, pra është mirësi e madhe. Allahu me madhninë vet i ka ndihmu besimtarët në këtë mujt madhnushëm, sepse ju a ka prangos shejtanët, ka hap dyrët e xhenetit, ka mbyll dyrët e xhehenemit, pra si e si që robit përfitoj sa më shumë prej këti mujt madhnushëm. Pra është turp që të na vinë e Ramazoni edhe të dalin prej këti Ramazoni pa gjunohet falme. Dhe si kur se thot, i dashmion sallallahu aleyhi sallam në një hadith të madh. I ditë për i ditësh, i dashmion sallallahu aleyhi sallam ishte duke njit shkallët e hytbës. Boni hapin e parë, tha amin. Boni hapin e dytë, tha amin. Boni hapin e tretë, tha amin. U habitën sahabët se nuk e kishin pa në herë profetin sallallahu aleyhi sallam ta boj një veprim të tilë. Dhe kur mbaroj hytbja, e pyetën sahabët të dashmin ton sallallahu alaihi wasallam për këtë gjë dhe u tha: "Më herdhi Xhebraili, më i larti i melekëve, dhe më tha: O Muhammed, ash po shtru ai person i cili arrin prindërit gjallë ose njonin prej tyne edhe nuk e fusin xhenet. Shërbimi, respekti ndaj prindërve." Thuaj amin. Dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam amin. Imagjino një dua ditën e xhumah, që ka shumë gjasa të jetë i kohë e pranueshme. Dhe ai i cili e bën duan është Xhebraili, më i miri i banorëve të qiellit. Ati të cilët Allahu subhanahu wa taala i caktoi zbritjen e shpalljes. Dhe ai i cili thonte amin, më i miri i njerëzimit gjithë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra gjë e madhe. Pra i arrin prindërit edhe nuk futesh në xhenet. E dyta, thot, është poshtruaj person i cili e arrin Ramazanin dhe nuk i falen gjunahat. Thuaj amin. Amin. Pra të arri, të kaloj, të na vineve mujë madhnushëm Ramazanit edhe të dalin pa gjunahat falve, vallaj është poshtrimi më i madh. Zoti me madhninë vetë na rujt. Dhe e treta, thot, është poshtruaj person i cili tek i cili përmendesh dhe nuk çon salavat. Pra është e mira që sa herë tani gjejmë emrin të dashmit ton Muhamedit me çu salavat dhe me thon më e pakta alayhi salam. Më e pakta alayhi salam.
sallallahu alaihi wasallam. Pra gjë e madhe vëllezër, një mik kaq i mirë që ne e dim që ai po na vjen me mirësi dhe të na vi neve duke e dit ardhjen e tij, duke e prit ardhjen e tij dhe ta përcjellim me mos respekt, kjo është gjë e madhe. Të vi miku në shtëpi tate edhe ta përcjellësh me mos respekt, Zoti me madhinë e vet na rujt. Se do bëhena pjesë e asaj që na thot profeti sallallahu alejhi wasallam që është poshtruaj person i cili. Çfarë përfitimi do ketë ai? Pra, na duhet që me shfrytzu, me përgatit shpirtërisht që tani, jo me rrejt veten ton që hasë po na vjen Ramazani edhe çfarë gjejm? Gjejm adhurime të pakta, po agjërimin e kalojmë si e kalojmë. Nuk e ruajm veten ton nga veprat e liga, po vjen namazi i taravive, gjejm ku gjejm ndaj vend që ti mbaroj sa më shpejt ose të kalojm rra. Jo. Më munu me shfrytëzu në maksimum kohën. Çfarë duhet me bë neve? Me i parapri Ramazanit. Nga gjërat më kryesore është tobja. Vëllezër ndashun, gjunahet e ndalojnë robin me bë punë të mira. I dit për i dit është njëni shkon ke Hasan el Basri dhe i thot: Unë e bëj gati ujtin me ungrejt mjest, me falë në maznate, thot. Mirë po bëjmë gati, gjitha i bëj gati, thot. Mirë po nuk qohem. Edhe i thot: Vrej se gjunahet të kan privuti nga e qumja me falë në maznate. Gjunahet. Në qovë se do të vi Ramazoni edhe ti e ke kurrizin me gjunahet shumë ta, po nuk do janish lezetin, nuk do janish shijen, nuk do janish mirësin këti mujtë madhushëm. Pra duhet me botobe. Dhe kur themi me botobe, nuk flasim për ata gjunahet e cilat i fal abdesi, ose i fal namazi, midis namazit dhe namazit. Po flasim për në gjunah i cili ka nevoj për ta veçosh me pendim të sinqerë të kallahu subhanu wa tala. Gjithë se kushi me gërmu ke vetja ti, gjithë jemi gjunahqar. Po me gërmu, ku ke lon mangët, ku ke shkel, ku ti ke hynë hak. Dhe sidomos kur të gjunahe, këto vepra të nëjnë dika një besimtar, një musliman. Në është ajo që kemi disteje dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu është i gjithë më shishmi. Mirë po nuk është kjo gjo kur është ka të boj me robin, me haqet e njerëzve. Pa shiko se mos i ke hynë hak në njonit, se privohesh nga se vapet. Pse me nalu vetën tate? Për kundrazi, me bo një tobet sinqerte, me u pëndu të kallahu subhanahu wa ta'ala me sinqeritet plot, në mënyrë që të gjej Ramazani ty, edhe nuk ke në qaf, nuk mbart në i diçkat modhe, e cila do të bohët penges, që ti të marsh dhe të përfitosh prej se vapeve. Gjithashtu vlezën, duhet që robi me bo një të sinqert, dhe me marrë një vendim në vetën e ti, që me shfrytzu mujnë e madhnushëm të Ramazanit me adhurim. Sa më të kullu ta kesh njetin, aq më të pasër dhe më të mirë do e kesh punën tate. Dhe sa më vendosmëri të kesh ti tek kryerja e adhurimit, aq më shumë ti do ta përsosësh atë. Pra me u munu, me menu që tani, se si ta shfrytëzosh mujnë e madhnushëm të Ramazanit në kulm. Nga të gjitha fushat, qoftë ke rujtja e agjërimit, nga fillimi deri ke funi, me u munu që mos me fol as i fjalë të keqe, me rujt gojën, me myll, me e qep gjuhën, mos me fol. Me u largu për gojimit, për foljes, shames, fjalëve të nyta, fjalëve të këqija, me rujt agjërimin. Pra, majtë barkun bosh, por rujt edhe gjuhën, jo vetëm barkun. Gjithashtu, më le zukuron sa më shumë, me bo adhurime, gjdo gjo, qarë, shikoj, qarë kje mundësi me bo prej adhurime dhe t'i bosh, pra me shfrytzu në kulm, këtë mujtë madhushëm. Mos harrojmë se ka një natë madhe, nata e kadrit. Imaginoj që ti të arrish të pranohë ty, ose t'ja qëllosh natës kadrit, edhe të marrësh se vape, më shumë se sa adhurimi i 83 vjetëve e disa muaj.
Askushi, a mund pretendojmë neve që mund të jetojmë gjithë këtë moshë edhe ta kalojmë të gjithën këtë, do më thonë, gjithë ditë të këtyre, ta kalojmë neve ma dhurim, nuk e pretendojmë dotë. Ja, kjo është problemi në atë skadër. Pra me shfrytëzu në maksimum. Po na vjen Ramazani, mirë po duhet me pastru zemrat. Me pastru zemrat në familjen tonë, me njëni tjetëri, me vlaznin, me këto që rrinë mësaf. Me pastru zemrën tate me muslimonët. Ne thamë që në atën e mesit të mujtë Shaaban, Allahu subhanahu wa taala kyr robët e tij njerëzit dhe falen përveç dy kategori njerëzve. Njëra prej tyre ishin ata që kanë zonk me njëri tjetrin. Po marrin një hadith akoma më të veçantë tek Imam Muslimi. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ngrehen punët e robëve çdo ditë të hënë dhe të enjte. Përveç një personi, u thuhet, lejni punën e këtyne të dyve deri sa të pajtohen me njëri tjetrin. Hadithi është i sakt, vëllezër. Ke Imam Muslimi. Pa, imagjino, çfarë mirësie do ketë ai rob i të cilit nuk i ngrehet puna sipër. I dëshmion sallallahu alejhi wasallam, thonte, ngrehen punët ditën e njëjtë dhe duhet të ngrehet puna ime duke qenë agjënueshëm. Me adhurim. Po imagjino kur ti bën vepra të mira çdo ditë edhe nuk të ngrehet puna. Çfarë mirësie do kesh? Ku do kthehet me mirësi tek vetja jote kjo punë e mirë? Kur ajo nuk të pranohet ke Allahu. Pse? Sepse ti nuk shkon mirë me vllajin tatë musliman. Nuk i jep selam vllajt tatë musliman, nuk i fol vllajt tatë musliman. Çfarë mirësie do kesh? Pa vjen namaz, fal namazin, largohesh me punë të pangrejtme. Vjen Ramazani, del Ramazani, kjo punë, gjithë ajo punë që bëne, nuk të ngrejt. Pra nuk reflekton pasaj. Nuk të zbardhët zemra. Rrin po në ato gjunahe edhe dhejnë shtresa gjunahet në zemrë. Pra me pastru zemrën, vlezën. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, fattakullaha wa aslihu dhate bejnikum, kjeni frikë Allahun dhe pastrojni ato që keni midisjush. Mardhënjët, midisjush, punët që keni midisjoni tjetërin. Pa është gjojë modhe, me pastru zemrën, me të gjithë Ramazoni dhe ti e i qetë. Edhe kemi një gjuhë edhe hadithin ati sahabiut i cili e fitoj gjenetim se, sepse gjdo na para se me flejt gjumë thonë të, o Zot, unë ja kam bo halal gjdo kujt i cili më ka përfol, më ka përgoju, më ka ofendu, ja kam bo halal për hirteje. Edhe cilësoj profeti sallallahu alaihi wasallam, jo një herë, po tre ditë rasht që ky person është për banorëve të xhenetit. Pra mirësi e madhe, pra të na gjej Ramazani duke pas zemrën e gjonë edhe të pastër ndaj besimtarve. Gjithashtu vëllezër të dashur, duhet me pas kujdes nga humbja e kohës. Po vjen Ramazani, mirë po vjen dhe botërori. Pra, njëra ndysh, o të përfitim kë Ramazani, o të harxhojmë kohën kë ana tjetër. Është okazion, vëllezër dashur. Nuk përsëritet. S'ka për të përsërit. Shfrytëzoje në maksimum. Aty është. Në qoftë se ti ke nostalgji me pana i neshje futbolli, lene deri sa të marrojë Ramazani, shfrytëzoj Ramazani në fund edhe pastaj shife po të desh. Nuk ka për të ngrejt grada në xhenet. Pra me e shfrytëzu. O kjo është sprov për besimtarët, vëllezër dashur. Është sprovë e madhe. Se është qefi, robi, ka shumë gjona mrena. Mirë po, a ja vlen bara qiran që me hum atë sevap madh që përfiton prej Ramazanit, me harxhu kohën në këto momente, një orë e gjysë, dy orë, po si kur kjo të kalon të me dhikër me përmendit dhe Allahut subhanahu wa ta'ala, po si kur kjo kohë të kalon të në lexim Kur'ani. Pra gjë e madhe, vëllezër. Një pikë tjetër që duhet me pas parasysh, vëllezër të dashur, me u largu pasurisë haram. Mos me hongër haram, sepse nuk pranohet lutja, nuk pranohet duaja. Si thot i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam, o ju njerëz, ja e ju anas, inna Allahe tajibun la jakbelu illa tajiba,
Allahu është i mirë dhe nuk pranon vetëm se i diçka të mirë, vetëm se i diçka të pastër. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, dhe se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka urdhëruar besimtarët me atë që ka urdhëruar të dërgumit. Si i ka urdhëruar të dërgumit? Ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. O ju të dërgum, hani prej ushqimeve halal dhe të pastra dhe bëni punë të mira. Dhe i ka urdhëruar besimtarët duke thënë: Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. O ju që keni besu, hani prej ushqimeve halal që ne ju a kemi dhënë. Pastaj ka përmend profeti sallallahu alaihi wasallam, i burri i cili mori një udhim të gjatë, edhe pluhuros, raskapit, lodh kput prej udhimit të gjatë. Ngre durët ka qelli duke thënë: O Zot, o Zot. A thot, mirë po ushqy haram, ka hunger haram, ka pi haram, është vesh haram. E si ti pranohet duaja atit? Pra rrim me boti dua gjithë Ramazanit e nuk pranohet duaja. Pse? Sepse ke hunger haram. Pra me ju largu haramit, vëllezër dashur. Edhe një pikë e fundit dhe me këtë do ta mbyllim me i vënë rëndësi sa më shumë Kur'anit. Elhamdulillah, ka qenë mirësia Allahut, ky Ramazan i gjen disa vëllezër nga xhamati jon, të cilët janë fut lexojnë Kur'an. Elhamdulillah, mirësi e madhe. Mirë po shumë veta akoma nuk e kanë kuptu një gjotë til. Po posë mësove ta shti kur do mësosh, po nuk e shpërdzove mujnë që është mujnë Kur'anit, mujnë e Ramazanit, kur do e shpërdzosh. Po posë ja bone i qikë përgatitjen hizmetin i qikë para. Që do bësh më Ramazan, do hapësh dhe lexosh në Shqip, edhe do të humi për çdo gërm, ka 10 sevape. Jo vetëm kaq, para te të i cili e lexon me vështirësi. Bismillah, e lexon me vështirësi e me siklet. Ha? Ça thotë i dashmian sallallahu alajhi wasallam? E ka shpërblimin dy fish. Jo 11, po 120. Sa mirësi e madhe. Pra i cili noshta kaloni diçka mangët, le t'i japi çik vetes kur ajo. Ta mësoj fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Ti vej men. A i cili ka kalu një hap, tashtoj, tashti ka mundësin më të madhe që me lexu, me vuj qik në praktik, me ështu i qik leximin e Kur'anit, edhe të mori ato sevapet shumëta. Prandaj vëllezër, mos me nënvlecu këtë mujt madhnushëm. Me e këshillu njëni tjetrin në mënyrë që ta përfitojmë sa më shumë. Muhabetin kafe tjetë që do bëjmë për Ramazan. Mos jetë ku dëshof është këtë neshje, ku dëshof shatë neshje. Hajde ke unë, se kam blejt televizor të ri. Por se, me nëzit njën i tjetërin. Ha, qarë, dërim në i qikë ma sabahu, me bojnë i qikë dhikrin e mjesit, ose dhikrin e mjesit, a dovim i qikë ma për para ke gjamjet, bëjmë atë dhikrin e mbrëmjes, a ledzojmë ka i qikë kuron bashkë, mësojmë i gërën bashkë, nëse ti ke mësu, mësoj edhe vlaj tjetër, kjo tjetë muhabeti jonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dhe begative ti. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi prej mirësive, të na mundosoj neve me shfrytzu mujnë e madhnushëm të Ramazanit në kulm. Avla Jusuf. Po të mënohët ka i gërm ka i tjetër, masanej. Dera është të hapë me vla Jusuf. Ta ki qi kufje ke veshi, rritu një gju. Allahu është përbleft. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që bashkarish kështu si kurse jemi të nabashkojnë në gjenetet e larda. Sallallahu alaihi wasallam ala rasulina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.